Biblia e Medes apo doli nga fizirka, që bukur është rregulluar, sa do t'ja marrë vëmendjen nusës në dasëm. Lulje ta përgjitha jeshtë bashkë shuar që këngëtarit e një uur Mida, ani pse nuk o një profesion të veçant lulje shumë aktive në rritet sociale si Instagram. Për mes postimet e fundit, Lulja ka të reguar se si është dukur shumë vite me parë. Në fotografinë e fundit, shihet se është rregulluar dhe po duket më e bukur se asnjëherë. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.